Kjo nga na lind neve, mër burr. Domethënë, ky kompleks inferioriteti ndaj këtyre personazheve që kanë një farë pushteti, domethënë. E kupton se po të ngrihemi ne, këta i shumëzojmë me zero, mër burr. Pra, këta nuk e dinë, edhe skllevrit nuk e dinë forcën e vet. Ore, pra jemi po ja, po ta skllevër. bëj një pyetje unë ty. Ka gjë më të urryeshme se sa viktima që put dorën e xhelatit Jo, vet? nuk ka. Nuk ka, pra. Jo, këta e janë ndërgjegjshëm për forcën e vet apo janë gjithmonë shtypur? Jo, sepse nuk ata janë. Ata nuk janë ndërgjegjshëm se nuk ka forcë, vëlla. Po të ishte forca, është më e madhe se sa ndërgjegja jote. Po pra, forca e bashkimit them. Po pra, po jo pate forca forcë, vëlla, një po njeriu. pate forca e të guidon ty. Ore, ke diçka që thua: "O Shpend, do ta them, vëlla, se s'po e mbaj dot", a kupton? Racionalisht ti e di që nuk duhet ta thuash. Po ti do ta thuash, vëlla, se s'e mban dot, është Kjo ajo është quhet forca. Po, dakor. Më kupton, Shpendin? Këta s'flasin, Këta nuk kanë forcë fare, vëlla. se s'flasin. Dhe s'kan se si. Nuk ka se si, vëlla. Me forcë kur ti nuk njeh veten tënde.